Ja buqaj sot. Mirë mëngjesit të dashur shikues të programit të mëngjesit. Jemi sërish në lulishtën Buqaj dhe përsëri do të jem unë Lorentina për t'ju ofruar këshilla rreth kujdesit të luleve. Për sot kemi zgjedhur llojin e hydrangenave apo siç njihen me emrin lule bora dhe në gjuhën e popullit më parë janë njohur me emrin lule bugarka. Kjo lule është një lule mjaft e bukur, mjaft tërheqëse për nga pamja. Ekzistojnë disa lloje të kësaj lule, por më e rëndësishmja është lloji hydragena mikrofila, e cila është e karakterizuar me një lulzem në formë tufe, ku në të janë të vendosura lulet me petalet mjaft interesante. Ekziston në ngjyra të ndryshme, është ngjyra e kaltërt, ngjyra pembe dhe gjithashtu ekzistojnë edhe nuanca të ngjyrës së bardhë. Ne do ta mbjellim sot në një vazo për t'ju demonstruar procesin e mbjelljes, por më e rëndësishme është që këtë lule ta mbjellni në tokë apo edhe nëpër vazo të cilat kanë drenazhim, do të thonë që vazhdimisht kanë drenazhim. E shtojmë një sasi dhejut. Largojmë nga vazoja aktuale në të cilën gjendet. Kjo lule nëse mbillet në tokë është e rëndësishme që të dihet fillimisht cilësia e dhëut, sepse nëse cilësia e dhëut nuk është siç duhet, atëherë është mirë që të shtohet një sasi e substratit në mënyrë që bima të zhvillohet siç duhet. Shtojmë pra substratin, të cilin e preferojmë që ta përdorni gjithmonë gjatë mbjelljeve tuaja, sepse është i lirë nga smundjet dhe dëmtuesit dhe ndikon, domethënë me materiet të cilat i ka, ndikon që bimët çfarë do qofshin ato të zhvillohen sa më mirë. Siç e tham, pra këtë lule mund ta mbjellni në vazo dhe t'i vendosni në ambiente të jashtme, por gjithashtu do më thënë edhe në tokë. Kur bët mbjellja në tokë, hapet vrima dhe shtuhet një sasije substratit dhe pasta i bëhet shtypja dhejot dhe ujitja, në mënyrë që sistemi rënjur të ngjitet për substratin të cilin e kemi aplikuar. Kjo lule ka një lulzem mjaft interesant, e cila lulzon tani në pranverë dhe jep një pamje spektakolare në kopshtin tuaj. Shumica e klientëve këtu në lulisht në Buqaj e preferojnë këtë lule. Jo vetëm për shkak të pamjes, por gjithashtu edhe për shkak të kujdesit që ka. Ujitja e saj duhet të bëhet dy herë gjatë javës, gjithmonë duke shikuar domethënë dheu. Nëse dheu është tharë, atëherë bëhet ujitja. Nëse nuk është tharë, atëherë mund të presim edhe për një kohë, sepse ujitja e tepërt mund të ndikoj që bimat kalbet, por gjithashtu edhe ujitja e pakt mund të ndikoj që lulet të i thahen dhe fillojnë të i binë edhe gjethet. Nëse e dini do me thënë që dheu juaj nuk është cilësor, atëherë është mirë që ko pasku e të bëni edhe plerimin me plera të lëngshme, të cilat ndikojnë jo vetëm në zhvillimin normal të bimës, por gjithashtu edhe në lulzimin sa më të mirë. Kjo lule pasi të përfundon lulzimin, do me thënë në vjesht, është mirë që kjo do me thënë thohet ashtu që duket sikur se nuk do të zhvillohet ma, por kjo është njëra ndër karakteristikat që shumica e konsumatorve mendojnë që është tharë dhe duhet ta hudhin, por një gjë e tillë nuk duhet bëhet, por është mirë që të bëhet krasitja dhe të përgatitet për vitin tjetër, ku do të filloj sërish me qirjen e gjetheve të reja dhe gjithashtu edhe luleve të reja. Kjo pra ishte lulja hydragena, po lule bora, e cila ekziston në ngjyra të ndryshme, të cilën ju preferojmë që ta mbjellni në kopshtin tuaj, sepse jep një pamje shumë të bukur kopshtit duke mbjellur atë. Kaq kishim për këtë javë, ju ftojmë që të na ndiqni prapë në javën tjetër, ku do të jemi sërish në lulishtën Buqaj. Mirëmbëjtje.